Rahova i ka pos edhe 2 fshatra tjera, që ka pos 2 veta. Rudor e Grabovc. Poshtë. Edhe ata kanë punua, sërb që në kanë punua për vendasit e këtij veni. Për vendasit e këtij veni, edhe të mirat që i kanë bo ata mrena viti, këtina ja kanë pru ka. Edhe kërkon zotnia, i kanë thonë zotnia atër. Edhe janë fshat që shumë pak punojnë. Se kështu? Fshatin Rahov nuk ka as 1 metër katror që miellet as grun, as kalamaq, as elb, as tërshan. Demela, kukni, fshati Demela. Ja. Është interesant fakti që kom lexuar që ju kanë referu këtij fshati edhe si fshati i zotnive. Po. Pse kështu? Po, Rahova i ka pos edhe 2 fshatra tjera, që ka pos 2 veta. Rudor e Grabovc. Poshtë. Edhe ata kanë punua, sërb që në kanë punua për vendasit e këtij veni. Për vendasit e këtij veni, edhe të mirat që i kanë bo ata mrena viti, këtina ja kanë pru ka. Edhe kërkon zotnia, i kanë thonë zotnia atër. Edhe janë fshat që shumë pak punojnë. Se kështu? Fshatin Rahov nuk ka as 1 metër katror që miellet as grun, as kalamaq, as elb, as tërshan. Demela, kukni, fshati Demela. Ja, qështë dushë thuaj. Gjithë këtë pasuni natyrore mos më shfrytzu. Po, qërë qa veqohet tash edhe kë fshat për një veçeri. Na ujtë pishëm kem shumë pak. Se na kem minjerën e kem përfumri. Edhe ujtë të na është pa, 90% është pa pishëm. Edhe që kjo është një veçori që na jem pasunin në teksture kem atë modë se tonë tjertë. Ju ka bo ma zotni, a? Po, ma zotni. Si mas asajna që kena bo mas lufte. 92.3% popullsisë i Katuni kanë punu në minjerën Santarg. Unë personalisht kam punu si metallurg në Zveçan, po 92.5% kanë punu në minjerën Santarg. Edhe krejt jetën e këna pas të lidhën me Santarg. Edhe kanë thonë këty nëherë, magja shalës është trepqa. Më shel trepqa, shala des. Po edhe aja u asi që nuk kone drejt, se iken bashkëtartë, iken krejt shku në për perëndim, s'ka shtëpi të na që nuk ka njerin perëndim. Sot përdalën për krejt fshatra që thonë që në të kalumen e kanë fitu bukën e gojës, do me thonë prej tokës, për të mbjedhurave, jo jeni i rasti vetë, me që kështu që e keni fitu prej minjerës që e keni pas të ofër. Qashtu është. Po pse i shtyju mu largu kështu njerës? Qa i bone? Valoj, këtu, kja tukë në të thash edhe pare, kja tukë ku në papunushme. Me mu bazun këtë tukë, nuk ka mujtë kërkosh me jetu. Pas kanë mujtë me vazhdu punën prapë? Po trepqa u mbyll. Se këtu për vitit 90 e kënina ju braktis. Janë largu njerëzit. Këtu para vitet 90-a, me grevat e minaturët që është 37 vjetuar sot, a njerëz jenë burgus, jenë arrestuar s'disa bashkëfshatarë tënd, jenë qune për burgje në për asi, edhe mos kanë pasi prioritet për me nejtë, edhe ju ka duh me ikë. Dikush u duh me ikë se s'ka pas na trepqa mshel, rruga s'ka pas, pasunis s'ke pas, u duh me largu. Kështu që ata që ja ka marrë menjen e ndalë ma herët, edhe ata na mojnë gjallë edhe sot. Edhe sot na mojnë gjallë me të mira materiale për ati, për shtetë e perëndimit. Këtu para 37 vjetë i konë si mbas vite 97 dhe 125 shtëpi u shku gjithë kërkator. Gjithë u shku. Sot janë 49 këtu edhe 5 në mahallën e Ulp, janë 58 shtëpi, janë të banueshme. Janë 24 shtëpi, janë 25 nuk kemi sigurt, janë të mërgjimtarëve që ata tjetër kur nuk kanë, kur vinë për mërgjimi, vinë këtu shtëpi to. Po na që ni rrim gjithë këtu, jena 58 shtëpi në Rahov. Do më thonë, jemi fshati më i banueshëm në shalën e Bajgorës.